Protestuesit e UNAZ-s përpara kryeministrisë. Ktu jemi për kauzën e studentëve. Protestuesit e UNAZ-s së re, banorët që ushembën shtëpitë dhe bizneset nga projekti që do të zbatohet, kanë bërë të qartë sot se po i bashkojnë protestës studentore për kauzën e të rinjve. Njëri nga protestuesit deklaroi se sheshi i tyre i protestës për pronat ishte tek dhe mbetej tek UNAZ-a e re. Kjo është ajo që bën kjo qeveri me studentët që janë pjesa më delikate e shoqërisë. Ne që në fillim pam se lekët nuk shkuan për spitale dhe shkolla, po për xhepat e tyre. Ne këtu protestojmë për kauzën e studentëve, kurse për kauzën tonë mblidhemi tek UNAZ-a. Atje do të protestojmë. Nuk është e vërtetë se nuk jemi pranuar nga studentët, por ishte Arlin Qori që ishte i paguar nga këta qeveritar që nuk na ka pranuar. Studentët atë ditë u përplasën dhe ndaj ne u larguam që të mos i përçanim, tha banori i UNAZ-s. All that I touch always fall into dust.